Ky termometër që ndryshe quhet termometër vrastar, për arsye sepse është i pajisur me një balë elektromagnetike të niveleve më tepër se 4G, të niveleve 5G, të niveleve të rrezeve infratkuqe. Unë ngrej shqetësimin në radhë të parë për fëmijët nga nënveçarja poshtë. Pikërisht aq sa ata kapën e kanë me përqindje të lartë ujë, ndërsa pjesa 18 vjeçë e lartë është një gjendje. Le të bëhen të mençur njerëz. I dorë nga ky termometër vrastar i ngadalshëm, që e bën njeriu skllav dhe budalla që nesër të komandohet nga një qeveri e vet. Është shumë e rëndë dhe jo pa qëllim ata e bëjnë këtu, se para mi mund ta bëjnë edhe këtu, pikërisht për të shkatruar njeriu, për ta patur skllav nesër deri